Po gjithë se si posta e Kosovës është vazhdimisht duke përcjellur ngjarjet edhe historike edhe të reja, çka do që është interesante për ta prezantuar vendin ton, kombin ton, gjithandej në përbot. Edhe ngjarja e pranimit të Gjuplitës në ushtin një ngjarje madhështore për kombin ton. Prandaj, komisioni së bashku me anëtarët, do me thënë të gjitha ata së bashku, e propozuan, e aprovoj ministria dhe kështu, pastaj vazhduan edhe procedura tjera deri në lëshimin në qarkullim me datën 28-12 të këti viti.